Kjo është një rrugë e cila u bë e vjetër ende pa qenë re. Një rrugë, pak më shumë se 1 km e gjatë, u rikonstruktua me një fond prej afro 900 milion lekësh. Donë se dikush mund të mendonte se fondi I përdorur ishte ca si shumë për punimet që u kryen, kjo është një çështje që I përket të tjera institucioneve për ta gjetur e zgjidhur. Realiteti I sotëm është që rruga e Kodërvilës në Durrës, donë se ka vetëm pak javë që është përuruar, pikërisht në kulmin e fushatës elektorale, duket se do të ketë fatin e pikërisht atyre punëve që bëhen në kohë fushatash. E vërteta zbulohet sa po këtyre punëve u del boja. Rruga e Kodërvilës u prish ende pa përfunduar. Një segment I saj që doi për shkak të punimeve të dobta që u kryen në trasen. Ende pa kaluar automjetet e para u desh ndërhyrje e punëtorve për të riparuar defektin. Ndërkohë tani, disa qindra metra më lart, asfalti ka filluar të ngrihet e të çahet, duke ofruar kështu një dëshmi të frikshme se ç'mund të ndodhë kësaj rruge sapo të vijë vjeshta e të fillojnë shirat e parë. Gjasat janë që në këtë rrugë të shohim edhe ndërhyrje të tjera riparuese. Në fakt, që një gjë prishet e më pas të riparohet nuk ka asgjë të keqe. Por në këtë rast, në rastin e rrugës së Kodërvilës, puna nuk është kaq e thjeshtë. U shpenzuan afro 900 milion lek nga taksat e qytetarëve dursak për të rikonstruktuar një rrugë, ndërkohë që vijon shpenzimi të tjera fondeve për të ndërhyrur dhe riparuar defektet. Ndoshta tani rruga është brenda periudhës së garancisë, por pas pak muajsh ajo nuk do të jetë më e do duhen fonde për ta riparuar atë. Populli thotë bleje një gjë shtrenjtë që të të shkojë gjatë. Por kjo rrugë, me sa duket, do të blihet shumë shtrenjtë, por vetëm gjatë nuk ka për të jetuar.